kolegun Kristaq Thanut, përshëndes. Përshëndetje. Po. Atëre, jemi këtu në vendin ngjarjes ku para një do ta kemi për pak kolegun, po? Për ngjarjen e sotme. Në vendin ngjarjes që ka ndodhur në Fraku, në Fraku të Fijit, ku dyshohet se autorët, mbasi ka kryer krimin, ja larguar në ngjarjes edhe aktualisht kur jemi neve kanë braktisur makinën, po mbas braktisjes makina është djegur plotësisht. Dhe kohë këtu kanë ardhur mjetë, kanë ardhur forcat të policisë, forcat të shëllë policisë, ka ardhur dhe mjetë gjatë fiks, i cili ka mundur të shëllë zgjaje, por në pamundësi, dhe më thëmë, për të, në pamundësi për të shëllë plasisht, pasi zgjaje, dhe më thëmë, me kalimin e një ore ishte i djegur makinën plasisht. Makina është ende në flak, do më thëmë? Jo, makina nuk është, a, se kanë ardhur mjetë gjatë fiks, e kanë shuar, po. E kanë shuar. Në të kushte, dhe më thëmë, spas burjeve nga policia, në vendgjatja janë të makina djegur, është gjetur një armëzari e djegur, por akoma në konfirmohet zyrtarisht, po është burim nga policia që është këtu në vendgjarje, ku forcat shumë të policisë, detyrues kryesor të policisë së Fijit, kanë ardhur në vendgjarje. Është gjetur vetëm një armë brenda automjetit? Një armë është gjetur? Dyshohet, në burimet e policisë këtu në vendgjarje, dyshohet se është gjetur një armë, por e djegur. Pra, po ngjeret të të citet zyrtarisht për këtë armë, po lesa jemi në punë policore në ngjarje, mund të të vërtetë. Tipi i armës? Ka shikoj ku thua. Nuk e di, ka shikoj ndoshta. Se nuk mund të thash se ka zyrtarisht, por si e thash se është burim policie në vendin e ngjarjes dhe akoma nuk është konfirmuar domethënë çfarë arme është, çfarë tipi është. Ne kemi momentin kur automjeti ka qenë ende duke u djegur, kolegu Kristaq Thano në vend ngjarje konfirmon që brënda këti automjeti pasi është shuar është gjetur edhe një armë.